Minutë, në gjë një minutë. Me rob shpije Klevjo ma ka që vetë, tu ka qi Denisa nga 3 vjeta me njëherë. O budall, këshyra është djali yt apo jo? Ka për bëne DNA test. Si qive rob. Bëne DNA test, o budall, se duket Denisa. Alo gyp gyp me tjetë. Edhe vetjen tonë e kom të qitë me tjetrën, për prit. Gjorë, gjorë, për mi më nxirret. Për prit, edhe këtë tu qinë vetë se me një tjetër, ja ka qi rob. Kush do të Ik ma budall e ki kurvën ma të madhe aty të shtëpia më çet qiro. Ik ma da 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 da. A more vesh ta shi motrën ti do të saj dhe ti ta gjë. A po gjeni not. A more vesh o pjell motrë. Të nisa limuti e ka qi edhe dy vetë tjera. Edhe kështu ishte. Më rob shtëpia, dhe ç'është ishte. O Klevio ma ka çu videon. Po ti ta shi rrafën pjell. Këtë kom të hap qia rob kurvë ma të madhe, në mos i të vëmë tjera kur. Po e mara po shoh. Kush do të ty kam për t'ju shqipra. Ty të vit gjën e njëri ditë, po s'jam dora grun. Okej. Bënë një test. O djali yt ajo. Se kaj po shkruajnë këto limoti. Okej. Po bënë një test o kuza. Ti kam ka çu video.